67 vjeçari Bashkim Basha nuk ja doli dot t'i shpëtoi plagëve të rënda të marra në atentatin e 30 tetorit në Dobraç të Shkodrës. Ai ndërroi jetë dielën në mëngjes në spitalin e qytetit, pas gruas së tij flutura e cila humbi jetën më një herë në vengjarje. Bashkimi është qytetari i dytë i pafajshëm që vdes prej atentatit të stilit mafioz, ku mbetën të vrarë edhe 23 vjeçari Hamzalici dhe 32 vjeçari Arlin Bushati. 67 vjeçari dhe gruaja e tij ishin duke u dhotuar me motor, por u përplasën nga makina me të cilën po lëviznin Hamzalici dhe Arlin Bushati, ndaj të cilëve u krye atentati nga persona ende të paidentifikuar. Lici dhe Bushati ndorruan jetë si pasojë plagëve të marra nga breshëria e plumbave, ndërsa çifti bashortëve humbën jetën krejt rastësisht dhe pa asnjë faj. Të njëjtën pas dite persona ende të paidentifikuar hapën zjarr ndaj një automjeti Benz ku po odhëtonte Hamza Lici dhe Arlin Bushati. Breshëria e Kalashnikovit la të vdekur në vend Lici, ndërsa Bushati ndorroi jetë pa kohë më vonë në spital. Nga ky sulm i rënd, po atë ditë humbi jetën dhe flutura Basha, e cila po udhëtonte me motor me bashortin e saj, kur mjeti tyre u përplas nga makina e dal jashtë kontrollit e Licit dhe Bushatit. Shënjesë e atentatit dyshohet se ishte Hamza Lici, vetëm 23 vjeç. Me të në makinë po udhëtonte edhe Arlin Bushati, i cili mori një plumb në kokë. Rreth 3 orë pas ngjarjes, policia ka marrë informacion që është gjendur një makinë e djegur në zonën e Grudës së Re, brenda së cilës u gjetën edhe dy kalashnikov. Përveç provave në vendngjarje, policia ka administruar edhe pamjet filmike të rrugës ku ndodhi atentati. Ende nuk ka asnjë të arrestuar për atentatin, ndërsa policia thotë se grupi posaçëm hetimor në drejtimin e prokurorisë së Shkodrës po vijon intensivisht hetimet për zbardhjen e ngjarjes, identifikimin dhe kapjen e autorëve.